Shumë nejtë dhe ke grimi. Shumë nejtë dhe ke grimi dhe në bone më rak. Kështë gjithë rahat. Ma rahat se ti jo. Unë gjitha mas të e. Po lidhja. Ti e s'ka të deri. Deri sa të zuni gjumë u qove. Në që mirë, bravo. I sojo, si ke grimi, si ke dhoma, që më përshimi ka? Ja, se s'jo mullën atë e mjo shtrike. Më speqa fojë ropë, nuk i fusë këshu komët. Ka lidhje mërë burën e si më shtrime, dhe ka. Ja, si ja. A vashi qikti, ku shkoti më gjithë të përqafime këshu? Ku shkoti gjithë të përqafime këshu? Ku je niste të fjeta të me... Ku je niste? Un? Po te te, se me ty e më përkëtë. Dje. Ha? Ti ku ke njësë me përkëtë me? Ku je njësë të dveta? Ty dveta ku je njësë? Ku je njësë të? Në si dhe? Kjetë e sën është në fjetë, kjetë e sën është me nejtë medikon. Me përqafu dhe me këfur komë të që? Ani dhe shumë mirë. A petë po të thonë, kjetë e sën është me nejtë me përqafu dikon, kjetë e sën është mushtrime. Po përqafimi të regon më shumë... Ane, shumë mirë. Të regon më shumë ndjenjë. Oke, ane. Ndjenjë, është ma shumë ndjenjë me nejtë aty ullë, me koma shka i të thonë, se sa... Po qonë mu shka mu jatë bjonë. Që më zitë lërin të atë. Oke. Ti e di që unë për ty bëj nomin. Po, të e pojëm. Nami, ndalin ty nga veshët. Po e pojëm. Për ty bëj nami në ljot, po s'po e bëna të hapin në botë, s'po e bës të plasë fare më duket. Ja, bën hapat të të parat që të botë, a një preton e me bën hapë që është. Ty t'kam zemrën ti me mi. A di që do me thonë kjo? Më ka mërë molli me të përqafu më dalë. A, ja, to harrejbële. Pasha zodi më ka mërë molli. Vdi që amarova. Kluda, do më lështë të përqafuja. Ki, ki, kam dhe përqafu. Ja, s'kam, nuk ma bënë. Aha, s'ta bënë, me flejtë për ta bënë, apo? Nuk jam unë e këtë. Flejme këtë donë, se kam problem. Unë është me këtë flejme i qefë. Flejde? Në është me ty. Heqë më së nërë, pëse? A do më nështë për qafoj e me se vdisha. Pëse? Du më rëvurë. Pëse me jetë? Se nuk du më rëvurë. Po vitë marova më. Po së po më interesantë. Bosi. Para syve të trashtë, tri është aty që... Dy kapele bashkë, një tjetër, kam sërë. Një me flokë, një pa flokë.